Të shtunën në emisionin Familja ime do të flasim për rikthimin e jetës normale pas izolimit. Rikthimin në punë e në shkolla, a është sfidues adaptimi i risocializimit për fëmijët? Si ndikoj adaptimi në izolim në shëndetin mendor e shumë detaje tjera, do t'i bisedojmë me psikologun Visar Sadiku. Prindrit ishin të shqetësuar për mundësit e reagimeve të ndryshme të cilat fëmijët do të mund t'i manifestoni brenda mjedit shtëpiak, për shkak se ata u ballafaquar me thyerjen e rutinës se ka moçmë të tyre. Takohemi të shtunën në orë 10 me emisionin Familja ime.